Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakojmë sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, për të ndarë me ju lajmet edhe ngjarjet më të fundit. Dua të ndaloj tek fenomeni më i dashur i publikut shqiptar, tek gruaja që në fakt ngriti pikpyetje për personazhin e saj, për natyrën e saj, për vlerat e saj, Mimoza Ahmeti. Ashtu siç ne kemi folur, Mimoza ka folur për herë të parë në një emision televiziv. Ajo daljen e parë të saj pas fermës normalisht ja ka besuar Vision Plusit, aty ku edhe e dha të gjithë energjinë e vet, aty ku edhe fasionoi të gjithë publikun shqiptar me dashurinë, me duartrokitjet që i dha Mimoza Ahmetit. Dhe ka qenë shumë e lumtur, ka qenë shumë pozitive, ka qenë shumë falenderuese ndaj të gjithë publikut që e mbështeti, që e mirëpriti dhe që u fasionua pas humorit, pas energjisë dhe pas shakas që dhuronte Mimoza Ahmeti për ditë edhe për kohë të tëra në ferma VIP. Mimoza ka treguar dhe ka folë me shumë emocion për mikpritjen që i bëri Leo, partneri i saj. Ajo ka treguar që Leo në një farë mënyre është bërë edhe xhelos, sepse Mimoza e ka puthur Ilir Shaqirin në buzë dhe sipas Leo, se ajo nuk është një puthje artistike, por është një puthje e pëlqyer, është një puthje e ndjerë. Domethënë sado që nuk kanë asnjë lloj raporti, sado që nuk kanë asnjë lloj sekreti mes tyre, përsëri Mimoza dhe Leo kanë atë afrimitetin që Leo ditë edhe të bëhet xhelos. Mimoza tregoi që Leo kishte dashur që të shkon në një farë mënyre ta takon Mimozën në ferm, po që në momentin kur e kishte parë se ç'ish ishte puna, ai ishte mërzitur. Në vazhdim Mimoza tregoi që do të bën një këngë së shpejti, domethënë do të ketë një projekt të bukur me Tajnë, një projekt që në fakt atë do ta mbërthen për ekranin. Ishte habitur me atë se çfarë ndodhi me të, domethënë nuk e priste atë afeksion, atë dashuri nga publiku dhe thjesht është duke falenderuar çdo njeri i cili e duartrokiti dhe ndoqi Mimoza Ahmetin.